Amataj, të paktën deklaratat e Zotit Akmetaj. Ai thot nuk jam narrati, jam për çështje, për probleme absolutisht ai nuk serioze familjare. Po sa mund ta justifikojnë këto problemet familjare duke ndejur në distancë? Ligjërisht deri tani që po flasim ne, ai nuk është narrati. Nuk ka asnjë vendim gjykatë për caktimin e masës, dhe nuk ka asnjë kërkim ndërkombëtar. Por nga ana tjetër, nuk duhet ta abuzojmë edhe me faktin se shiko, e kemi bërë spakun të gjithë. Ta shpjegojmë pak si procedurë, jo, domethënë çfarë pritshmërie duhet kemi. E kemi, po e trajtojmë spakun sikur është e gjithë pushtetshëm, kur në fakt harrojmë që vendimet nuk i merr spaku, vendimet i merr gjykata e posaçme. Sigurisht. Pra, deri në momentin sa shpret gjykata me vendim gjyqësor, ai ka të gjitha drejtat e Zotit, jo në Angli, por në çdo vend botës le të shkojë. Dhe në gjykatë kërkesa e spakut. Por mos harrojmë se është akoma deputet i Parlamentit të Shqipërisë. Pra, që do me thënë që ka dhe një komunikim akoma më shumë me moralin gjyqtar, le të themi, edhe me atë çka do të thotë njerëzve që e kanë zgjedhur gjithë këto vite aty. Patjetër. Ai kur flet, nuk flet se u drejtohet vetëm hallit që i ka rënë tani, ai flet se i drejtohet një shkuore prej 15 apo 20 viteve që është aktiv në politikë. Ndërsa, përsa i përket këtyre bisedave, më duket si deja vu, kjo kemi parë ne këtë. E kemi parë kur dikush dilte dhe thoshte diçka të re. Jo, e kemi parë, ka një ndryshim, Çfarë është e re në këtë rast? Dikush dilte dhe thonte edhe ankohej që mua do më arrestojnë sot apo do më arrestojnë nesër, ndërsa në rastin konkret kemi dikë tjetër, i cili është i bindur që nuk është ai A-ja dhe Z-ja, që është realizuar gjithë kjo, ka zgjedhur të iki dhe ndoshta mënyra e mbrojtjes do jetë duke sulmuar. Sa kohë mund të presim që do të sulmoj